Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Do të jemi me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Menjëherë flasim për ish kryebashkiakun e Imarës Alfred Beleri, i cili humbi mandatin pas dënimit me formë të prerë nga apeli i gjykohës, por që sot u lirua gjatë seancës së tretë mbajtur nga tokat e zeza të Fierit. Gjykata e Fierit e liroi me kusht, ndërkohë që Belerit i kishin mbetur edhe 6 javë nga përfundimi i dënimit. Alfred Beleri, i cili u zgjodh një herazi edhe eurodeputeti Demokracisë së Re në Parlamentin Europian, u dënua për blerje votash me 2 vite burg. Pas vendimit të dhënë nga gjykata e Fierit, avokati i tij tha për mediat vendase dhe ato greke se drejtësia u tregua e pavarur. Prioritetet e qeverisjes për muajt në vijim dhe zgjedhjet e përgjithshme të vitit të ardhshëm ishin fokus të mbledhjes informale që kryeministri Edi Rama zhvilloi me kabinetin qeveritar. Pjesë e këtij takimi ishin edhe drejtues të Partisë Socialiste dhe grupit parlamentar socialist. Për më tepër se tetor, kabineti qeveritar përfaqësuesit kryesor të mazhorancës në parlament, por edhe drejtuesit e institucioneve kyçe në varësi të kryeministrit, larg zhurmës së kryeqytetit, në freskinë që ofronte këtë të diel lartësia e malit të Dajtit, në ambientet e vilës qeveritare, kanë zhvilluar një takim informal që i ka paraprirë nisjes së sezonit të ri politik. Analizet çdo qelizë të qeverisjes dhe partisë për çfarë është bërë gjatë këtyre muajve dhe më rëndësishmja kush janë sfidat që socialistët duhet të përballen për të arritur drejt të objektivit të shpallur, marrja e mandatit të katërt qeverisës. Mbledhja ka qenë ndarë në tre pjesë. Deri në orën 13:30 të gjithë njerëzit e Edi Ramës të angazhuar me komunikimin, si drejtorët e institucioneve të varësisë të ndarë sipas sektorëve që mbulojnë, kanë diskutuar për angazhimet që do të kenë gjatë fushatës zgjedhore. Pas një pushimi rreth 60 minutësh, rradha ka qenë për raportimin e ministrave. Të ndarë në tre shtylla, tre ministret Balluku, Dhuka e Manastirliu kanë folur për investimet, integrimin dhe çështjet sociale. Në fund fjala ka qenë për kryeministrin, që ka dhënë konkluzionet e tij, por duke zgjedhur të mos bëjë asnjë postim mbi ecurinë e këtij takimi. Ajo që pritet me interes është mbledhja e asamblesë kombëtare, që do të zhvillohet të dilën në ardhshme në Durrës, e nevojshme me sa duket pasi vendimarrjet e këtij takimi janë vërtet të nxehta. Veç miratimit të përbërjes së kryesisë së re, të gjithë presin që në këtë forum Rama të bëjë të ditur dhe lëvizjet e drejtuesve politik, por me shumë gjasë të ndryshojë dhe të gjithë sekretariatin e partisë. Të gjithë njësitë hoteliere që ofrojnë mundësi për turizëm të organizuar janë të prenotuara deri në muajin tetor. Nga Unioni Turistik thonë se për këtë lloj turizmi kërkesa është më e lartë se oferta. Turizmi organizuar në Shqipëri deri në tetor ka prenotuar pothuajse të gjitha strukturat akomoduese. Rahman Kasa nga Unioni Turistik Shqiptar thotë se për turizmin tetar kërkesa vijon të mbetet më e lartë se oferta. Tu bëhet fjalë për kontrata, garancije, të cilat janë detyruar të zbatohen. Kontratat përfundojnë në fund shtatorit, fillim tetorit dhe kanë qenë absolutisht me full kapacitet. Dhe ne jemi në kushte ku për këtë lloj turizmi kërkesa është më e madhe se oferta. Për vitin tjetër, përveç Durrësit, në turizmin e organizuar me kontrata të mbyllura është përfshirë edhe rajoni i Vlorës. Kemi futur vitin tjetër në këtë skemë të Vlorën, me shpresën se do të hapet aeroporti dhe kemi kontraktuar tashmë hotelet më të mira që ekzistojnë. Sipas Kasës, tregu polak përbën edhe numrin më të lartë të turizmit me charter. Nuk është vetëm numri i turistëve, por janë edhe të ardhurat. Kryesisht për turizmin e organizuar është tregu polak, që është numri 1-shi. Tregu Çek, Baltik, Hungares, Slovak, Nordik, ka dhe nga Gjermania, ka nga Zvicra, kryesisht në tregjet europiane. Gjysma e Korrikut dhe Gushti, sipas Unionit Turistik Shqiptar, ka sjell një numër më të lartë vizitorësh në vendin tonë. Pesë vatra zjarri janë ende aktive në vendin tonë. Ministria e Mbrojtjes bën të ditur se gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 36 vatra zjarri, nga të cilat 31 janë shuar. Më problematike situata vijon të mbetet në fshatin Shëngjin të Mirëditës, ku zjarri vazhdon të jetë me intensitet të lartë në një sipërfaqe me pishë dhe shkure. Terreni i vështirë në pjesën më të madhe nuk mundëson ndërhyrjen me mjete zjarri fikse. Një tjetër vatër aktive është ajo në fshatin Surojt Kuksit, ku flakët vijojnë të djegin pyjet që prej datës 20 gusht. Zjarret deri më tani nuk paraqesin rrezik për banesat, ndërsa situata po mbahet nën monitorim.
Një raport i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetit zbulon se të rinj shqiptar përfshihen në marrëdhënie seksuale që në moshën 15 vjeç. Ajo që shqetëson ndërkohë më së shumti ekspertët është se vendi ynë renditet në krye të vendeve për nivelin e ulët të përdorimit të masave mbrojtëse. Mbi 30% e djemve 15 vjeçar dhe vetëm 4% e vajzave në Shqipëri kanë raportuar se janë përfshirë në marrëdhënie seksuale. Një në 3 djem të moshës 15 vjeçare në vendin tonë kanë raportuar se kanë kryer marrëdhënie seksuale. Për ekspertët e shëndetësisë, këto gjetje janë shqetësuese, pasi jo vetëm rrezikojnë rritjen e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, por edhe problemeve të tjera shëndetësore për këtë grup mosh. Sjellje të tilla konsiderohen sjellje të rrezikshme, e para sepse është një fillim më i hershëm i kryerjes së marrëdhënies seksuale, çka afron një vajzë apo një djalë me pasoja shëndetësore të rëndësishme që mund të lidhen ose me një shtatzani të padëshiruar ose me infeksione seksualisht transmetueshme dhe me raste dhune si rrëdhoja abuzimit seksual. Por më alarmante është fakti se raporti i OBSH-s e rendit Shqipërinë si një ndër vendet me përqindjen më të ulët të rinjve që përdorin masa mbrojtëse. Pothuajse 2 në 3 vajza apo 1 në 3 djem raportuan që në marrëdhënien e fundit seksuale nuk ishin përdorur asnjë mjet mbrojtës. Ajo që bie në sy është fakti se adoleshentet shqiptare, vajzat 15 vjeçare, nuk kërkojnë që në marrëdhënien seksuale të përdorin prezervativ apo pilulat kontraceptive. Ka një diferencë e rëndësishme midis djemve dhe vajzave në përdorimin e mjeteve mbrojtëse. Qofshin të kontraceptivët oral, qofshin prezervative. Prezervativi haset në nivel të lartë përdorimi tek djemt, por shumë më të ulët tek vajzat. Ekspertët kërkojnë më shumë vëmendje ndaj të rinjve në këtë drejtim dhe kujdes duhet treguar nga familja dhe institucionet arsimore për edukimin e adoleshentëve për përdorimin e masave mbrojtëse për një shëndet të sigurt. Një person humbi jetën, 5 të tjerë mbetën të plagosur si pasojë një përplasje të ashpër me armë në mes të Prishtinës në mbrëmjen e djeshme. Në konflikt u përfshin dy grupe që kishin pasur mosmarrveshje edhe më parë. Forcat të shumta të policisë janë parë në qendrën emergjente të QKK-s pasi aty po trajtohen personat e plagosur një natë më parë në Prishtinë. Pas shkëmbimit të zjarrit në orët e vona të së dielës, një person ka humbur jetën dhe 5 të tjerë janë plagosur. Sipas policisë, vdekja e viktimës është konstatuar në vendin e ngjarjes nga ekipi mjekësor. Përplasja armatosur dyshohet të ketë ndodhur ndërmjet dy grupeve, të cilët kanë pasur edhe konflikte të mëhershme. Konflikte dyshohet të jenë ndërmjet dy familjeve, familjes Sekiraça dhe Gashi, të njohur si Capa. Sipas policisë, të plagosurit janë duke u trajtuar në QKUK në masën e arrestit dhe mbikëqyrje policore. Mjeku kujdestar në klinikën e kardiokirurgjisë, ku po trajtohet njëri nga 5 të plagosurit, ka thënë se gjendja e pacientit është stabile. Ka një plagë me armë zjarri në kafas të kranorit dhe në parakra. Në ekzaminimet që i kemi realizuar nuk ka pas në indikacion për intervenim kardiokirurgjik. Njësit policore dhe ekipet e forenzikës dhe prokuroria kanë vazhduar hetimet e vendi ngjarjes edhe të hënën. Mbi 500.000 persona protestuan mbrëmjen e të dielës në disa qytete të Izraelit kundër hezitimit qeverisë për të arritur një marrëveshje me Hamasin për lirimin e pengjeve. Ndërkohë që ditën e sotme, Izraeli është përfshirë në një grevë të përgjithshme. Gjetja e 6 trupave izraelitë të pajetë të marrë pengje të sulmit të Hamasit më 7 tetor 2023 ka shkaktuar me njëherë një val masive protestash në Tel Aviv dhe në Jeruzalem. Mira protestues dolën në sheshe, ndërsa një pjesë atyre bllokuan rrugët kryesore të qytetit, duke kërkuar qeverisë të arë një marrëveshje me Hamasin për lirimin atyre që ende mbahen në Gaza. Ndërsa të hënën nga sindikatat më të fuqishme të punëtorëve në vend ka paralajmëruar një grevë të përgjithshme në mbështetje të lëvizjes së familjarëve të pengjeve. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i ndodhur në presionin e fortë dhe zemërimin e mira izraelitëve. Në një dalje publike kërkojnë ndjes për mos shpëtimin e pengjeve duke akuzuar Hamasin se nuk dëshiron arritjen e një marrëveshjeje. Nuk mungojnë as presionet dhe brenda qeverisë, ku ministri i mbrojtjes i Izraelit, Yoav Gallant, po i kërkon kryeministrit të negocojë një armpushim me Hamasin për të sjellë pengjet e mbetura në shtëpi nga Gaza. Trupat e 6 izraelitëve të gjetur ishin nga rreth 250 pengje të kapur gjatë inkursionit shokues të udhëhequr nga Hamas në Izraelin në gorm në 7 tetor, që shkaktoi luftë hakmarrëse të Izraelit në Gaza. Vdekja e atyre lën 101 robër izraelitë të huaj ende në Gaza, por rreth 1/3 atyre dihet se ka vdekur. Fatet e tjerëve mbetet e panjohur.
Partia e ekstremit të djathtë, Alternativa për Gjermaninë, ka siguruar një rezultat historik në zgjedhjet rajonale që u mbajtën të dielën në dy lende, ndërkohë që socialdemokratët e kancelarit Olaf Scholz morën një rezultat zhgënjues. Zgjedhjet lokale të së dielës i kanë dhënë një goditje të rëndë koalicionit të kancelarit Olaf Scholz, pasi partia e ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermaninë ka arritur një fitore të konsiderueshme. Rezultatet paraprake i japin kësaj partie fitore të qartë në Thuringji, ndërkaq ky subjekt është e dyta me një diferencë të ngushtë në Saksoni. Në Thuringji, AfD-ja ka fituar 32.8% të votave, duke lënë pas CDU-n me 23.6%. Në Saksoni, demokristianët që aktualisht janë në pushtet sipas rezultateve paraprake kanë një epërsi të vogël me 31.9% të votave, kundrejt 30.6% të AfD-s. Në vend të tretë në dyja landet u rendit një parti populiste e ekstremit të majtë që është formuar së fundi. Ndërkohë që socialdemokratët e kancelarit Olaf Scholz morën një rezultat zhgënjues. Vetë Scholz i cilësoi të hidhura rezultatet e zgjedhjeve në lande, ndërsa theksoi se partitë demokratike duhet të formojnë koalicione pa ekstremistët e djathtë. Vendi ynë nuk mund dhe nuk duhet të mësohet me këtë, AfD e dëmton Gjermaninë. Ajo dobëson ekonominë, përçan shoqërinë dhe shkatron emrin e vendit tonë, tha kancelari. Ndaj pavarësisht rezultateve historike, AfD-ja nuk arrin të qeverisë vetëm në këto dy lande dhe ka pak gjasa që të gjejë partner koalicioni. Pasi politikanët nga kampet e tjera politike në këto lande kanë thënë se nuk do të bashkëpunojnë me partinë e ekstremit të djathtë. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju kujtoj se edicioni radhës është në orën 15:30 minuta. Deri atëherë, mirupafshim.